Brenda këtyre tullave gjendën të dhënat e një ndër investimeve më të mëdha në Kosovë të bëra nga Limak dhe Aeroport de Lyon. Libri i historisë aeroportit Adem Jashari u zbulua në një nga ambasadat më të vjetra franceze në botë që tani shërben si konsullat e këtij shteti në Istanbul. Ky vend u zgjon nga se dy kompanitë turko-franceze menaxhojnë me aeroportin kosovar nga gushti i vitit 2010. Nuk ishte vend më të mirë se ky për të festuar partneritetin turko-francez në vendet të treta. Jam i bindur që kompanitë tona kanë shumë për të ofruar kur bashkojnë forcat në Francë, Turqi, Kosovë dhe vendet të tjera në botë. Të arriturat në Prishtinë, dikush i lidhi me kulinarinë franceze. The key reasons for a success in Suksesi i këtij projekti mendoj se është në kuzhinën franceze. E para ju duhet një projekt i mirë. E projekti i mirë nuk mund të bëhet pa korniza ligjore e specifikacione teknike. E puna në aeroportin kosovar ndërlidhet edhe me zhvillimet politike. Bashkëpunimi është ilustrimi perfekt për projektin e suksesshëm turko-francez. Është sukses në nivelin politik, sepse Kosova ka vuajtur shumë dhe vazhdon të bëj përpjekje për njohje ndërkombëtare. Ky konsorcium është paraqitur që të menaxhojë aeroportin Adem Jashari për 20 vite. Njeriu që drejton aeroportin u zotua se në bazë të arritjeve të deritanishme, projekti do të realizohet në plotësi. Ne arritëm të ndërtojmë terminalin më modern në rajon. Rritëm numrin udhëtarëve në ANP Adem Jashari në mbi 2 milion. Investuam në stafin ton, që është aseti më i vlefshëm që kemi. Për të festuar të arriturat turko-franceze në Prishtinë, në Istanbul nuk mungoi kënga e Vallja. Për këtë, u kujdes Susan Kardas, një këngëtare kjo me prejardhje shqiptare, konkretisht nga Mitrovica.